Në kulmin e tensioneve të kryuara mes qeveris dhe presidencës, vjen dhe reagimi ambasadës së shteteve të bashkuarat të Amerikës, që i bëndhirje politikës shqiptare të tregoj pjekuri dhe të respektoj institucionet. Në mesajin e kreu të diplomacisë Amerikane në Tiran, Juri Kim, publikuar në faqen zyrtare të ambasadës, kjo e fundit i drejton një apel të qartë u dhejtësve shqiptar, pas takimit me ta. Diskutova për hapat e rëndësishëm që Shqipëria duhet të ndërmarrë në javët dhe muajt e ardhshëm, duke treguar pjekuri respekt për institucionet dhe besim në proceset demokratike. Presim që udhhesit shqiptar të sillen në mënyrë të tillë që të jetë e përgjeshme dhe për të mirën e popullit shqiptar. Ne e sigurojmë popullin shqiptar se ne do të jemi aty për të vëzhguar dhe kontribuar. Mëtej ambasadori Amerikanë e ndale të kë këtë procesi rindërtimit, ku flet për pritë shmërit që shë batë, kanë në këtë proces në dretim të transparencës dhe logaridhënjes. Diskutuam gjithashtu edhe për pritë shmërit për transparencë dhe logaridhënje për gjatë këti procesi. Pas këti mesajit, ambasadës Amerikanë e ka reaguar Krye Ministri Rama në faqen e ti në Twitter. Kreu i qeverisë deklaron se nisja e punës së përbashkët për ngritjen e Akademisë së Transparencës realizon kërkesën e miqve të çmuar të Shqipërisë për ta bërë rindërtimin shëmbull.